Φρέντα! Αλλιώς κιόλα. Ήταν μόνο τρέχει γόλιο, δεν θα πας. Πας κάνουμε μέτρη. Πάμε αρτού που τώρα είναι ένα ούνε, πας κάνουμε. Μήνα πασάμε άλμα τουρμίνα μόνο. Άντε σαν καξίγε. Κουλεκή γκρουπ. Με πας πας νη φετά, όρθι μέσα λίγο τσάτιεν. Α, σκάει, φρό. Κουλεκή γκρουπ είναι μήνα πασάμε άλμα καταπέζε. Τζαζβέτ. Φλάει απέτ, φλάει. Άμα να... Είχμε το τρίο μπόρατας. Μπορείς να σε μετσού. Po i vet me një. Os po moj. U ka një. Për çdo ditë ishte një burka 23 ton armatur. Për çdo ditë. Po. I vet me thoj që i thoj që shefit si Xhelo më ka qendru. Asnjë çervë tha ju dërsi në gamsi çitelia. O burra na përbau ka heca. Ja këtu në to. Na. Në bokë, ka kësaj janë bokë, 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 bokë heca. Po çfarë do të heca? Samet. Mas me kumpas. Ima sa kompleksa. Ula, kosh në to vilona, be, mullë me ndreqë, ose me kumë të dane, vilon në gjizë gjizë. E valon i bëgjë, o mos, e e kajtë me lahe. Mos shkerë të ke. Mos i shkerë, mara, ma bërge valoni. A mon i disha që shmi shkerë. Jo, të në më mësova, shkeshën të ato ku janë kështu. Po, të në... Ti në shkeshën të vekru të qake kështu. Tajle të i borë, o, o, shabone. Mullë me këpud me danë me drejtë unë. Se di borë kërë, e patronë e shtrajfi gjerë në vlajtë vetë. Edhe qaj me nësë udi, qaj... Që pa ku i kom pasu në pësë në të kontë, këshyre. Po, da. Këtu i direktorin, për të në kanal. Edhe hekri, uju. Edhe be shofë. Unë e të montu një feldë. Bo, tërë, ishke të drejtë shërë. E kisha, sa e bleva Samsungin? Utra gjash, njësa pa dalj. A i gjamin e laku, më bëri? Kuku, po. Edhe ishte të në kanali shakti, edhe kisha që të në kam që pata një skejtet në ketan, e pata ban feldin, edhe ta në i belagën, në altë. Edhe fakt, kështi ma ka mora unën, edhe na fakt burë më ka pështu qaj telefonës, se të brinë ti kisha thë. E kam vej kena pas në të sehet, dhe qëtu, e ishte shmi telefonat. E disat mine. Dhe shako më rejtë në mësë shumë dikur përme shumë të vëndët në stubët, të lagët e trasha për në altët. Aha, po, që ishte ishme me kranke një herë. Po, a, të e ku më rejtë shumë, a, të së letë, kësë në ishte shetë. Ka një herë në hipë shmi... Për mi vëndën e të e majtë në orientimin, a, që të e ku më rejtë shumë. Pse? Ku është? Ku është? Me kanë? Shkëti në zaje, pak, që? Hajde, shkëm i nëzaj. Këmë të të kallë dhe një cigare. Hajde, unë shkëti nëzaj. Palese ata... Si a vlenë, o Xhelo, a i disi që të gjithë ditë bojnë. Se sot është prajmë, ja përdi. Po, dhe. I bje shapka, që së rridot për shapka. Pe dojë që makinërim, për ngeje.